Mirë po, negociatat nuk kanë shkuar shlet, sepse, si dihet, tu ka marrë pjesë edhe faktorë tjetër ndërkombëtar, jo vetëm amerikan dhe evropian, edhe ka qenë një presion i jashtëzakonshëm i madh që mos lejohet funksionimi më tejshëm pas shtatorit të 99-s, mos të lejohet funksionimi i UÇK-s, por të bëhet demilitarizimi dhe transformimi i saj. Do të diskutojmë edhe më vonë për 14 shtatorin në 99-s, por të vazhdojmë kështu të hap pas hapi të diskutojmë tani sepse sot 23 vite më parë, më 24 mars 1999 filluan edhe bombardimet e NATO-s në Serbi. Ju NATO ku faktikisht keni qenë edhe afër fronteve të luftës. A mund të na përshkruani atë moment dhe si ka ndikuar pasaj kjo edhe këtu bombardime, fillimi bombardimeve në moralin e ushtarëve të Kosovës? Po, para se të dalin të bombardimet, konsideroj se Serbia, regjimi i Miloševićit, gjatë para se mi fillu bombardimet, bëri shumë masakra në mbarë Kosovën. Dihet mi filli se bi 13.000 civili janë vrarë gjatë luftës, edhe mira dëshmorë që kanë rënë për lirinë e Kosovës. Shtu që bashkia ndërkombëtare, në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe me ndihmën e aleatëve të saj, Britaninë e Madhe, ndihmën e kryeministit Blair dhe të aleatëve tjerë, bëri një presion të madhë që Serbia duhet të ndalet vetëm me bombardimet ajrore të NATO-s, sepse me gjithë negociatat që zhvilloheshin në Beograd midis diplomatit amerikan Holbrook, generalit Clark dhe përfaqësuesve dhe të diplomacisë ruse dhe evropiane, Miloševiqi nuk pranonte asnjë marrëveshje që ishte marrëveshje e favorshme për Kosovën, që të ndërprejë dhunën, terrorin, gjenocidin serb mbi shqiptarët në Kosovë. Ai arriti gjatë kësaj periudhe që të dëbojnë nga Kosova rreth 1 milion civil, rreth 1 milion shqiptarë, të dëbojnë nga Kosova për në Shqipëri, në Maqedoni dhe vendet tjera të Evropës, duke synuar ashtu të bëjë pastrimin etnik të Kosovës. Mirë po, bashkia ndërkombëtare, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti Clinton, zonja Albright, generali Clark dhe Tony Blair dhe aleatët tjerë të tyre, i thanë stop këti veprimi në gjenocidal të Miloševićit dhe u desh që të NATO në pikrisht në 50 vjetorin e formimit të saj të marrë vendimin historik jo vetë për NATO, por atë për popullën e Kosovës që të intervenoj ushtarakisht mbi qatë që të ushtarakët dhe policore serbe. Po, si vlerëson ju këto? Po, kjo ishte një kthes, e madhe, kthes e pa përshkrueshme, e pa krahasueshme për popullën e Kosovës, sepse Kosova nga Serbia trajtohet si vend territori i tyre. Populli i Kosovës ishte i nështruar. Populli i Kosovës nuk pranonte nështrimin dhe prandaj ishte ngritur në krymblitje bashkë me djemt dhe bashat e veta që udhëheqën luftën e drejtë dhe të lavdishme të UÇK-s. Kështu që kjo, shikuar nga distanca, është fitoria më e madhe, është kthesa më e madhe për Kosovën, sepse vetëm në këtë mënyrë regjimi militarist i Miloševićit arriti që të ndalet, përndryshe tash si po shohim përkrahjen që kishte nga Rusia, ashtu llogaritë Miloševićit do të ketë përkrahjen e vazhdueshme të Rusisë, mirë po kur e tepruaj, NATO intervenoi, dhe këtu duhet ta përmendim një moment të zonja Albright në librin e saj të kujtimeve, ka theksuar se kur ka shkuar në vizitë zyrtare në Moskë, këtë prekupimi i saj kryesor ka qenë se si ta bindë kryeministrin atëshëm rus, prima.